janë e tij përmirësarjes. Inderuari ambasadori i Gjermanisë, zotri Christian Hell. Nga Ballkani Perëndimor, por edhe me gjë nga rajoni Danubi, të nderuar zonja dhe zotri. Fillimisht, dëshiroj t'ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në konferencën dhe ekspozitën e përbashkët ballkanike e shtata me radhë e organizuar nga Shukal dhe Shukos. Ky aktivitet është vazhdimsi e një eksperiencë disa vjeçare bashkëpunimi në mes dy shoqatave dhe është shndruar tashmë në eventin më të madh në ndarjen e informacionit dhe rrjetin kryesor në sektorin e ujit në Ballkanin Perëndimor. Si për nga audienca e saj e gjerë, ashtu edhe nga trajtimi i çështjeve me rëndësi për zhvillimin e qëndrueshëm të sektorit ujësjetës kanalizim në rajonin e Ballkanit. Tema e konferencës në këtë vit është uji për të gjithë dhe sjell në vëmendje trajtimin e krizës së ujit duke adresuar arsyet pse ka shumë njerëz janë lënë mbrapa. Kjo konferencë do të zgjas 30, ku do të prezantohen tema të ndryshme për ujin dhe shoqërohet me ekspozimin e pajisjeve për teknologji dhe shërbime. Nga një Përshëndetje të gjithëve. Kënaqësi të jam këtu për të tretën vit me radhë për qenë së bashku me këto konferenca shumë të rëndësishme ballkanike. Dua ta përshëndes përzemërsisht të gjithë organizatorët nga Shukos dhe Shukal për këtë event, të gjithë anëtarët e këtyre organizatave, si dhe veçanërisht ambasadorët të cilët janë me ne, që në vazhdimsi kanë përkrahur këtë sektor të jetik për vendin. Normalisht që tema vetë e kësaj konferencë tregon uji për të gjithë, tregon gjithashtu për rëndësinë që kjo konferencë ka për vendin, ku shumë punë janë mbetur për të kryer në mënyrë që të sjellin të gjithë qytetarëve të vendeve tona në Ballkan ujë të pishëm, kanalizimet deri në derë të shtëpive të tyre. Shumë punë janë bo duke falendëruar qeveritë të ndryshme për donacionet e tyre në vazhdimsi. Veçanërisht dua ta falenderoj qeverinë zvicerane dhe atë gjermane, të cilët në asnjë moment nuk kanë pushuar duke investuar në këtë sektor për vendin. Por normalisht duke mos lënë anash qeveri tjera të cilat po ashtu kanë kontribuar në mënyrë të ndryshme në këtë sektor. Falë këtyre donacioneve, falë këtyre kontributeve, Kosova për herë të parë shihet dhe mund të themi me siguri të plotë që brenda 5 viteve Kosova do të jetë mbuluar të paktën qytetet kryesore tërësisht me trajtimin e ujrave të zeza. Sot në Kosovë trajtohen vetëm 2% të ujrave të zeza në Kosovë. Kurse mendoj që pas 5 viteve kjo do të arrijë diku figurën për 70%. Dhe kjo do të bëjë ndryshimin në përmirësimin e ambientit në vend, si dhe në trajtimin e ujrave. Po ashtu është investuar jashtëzakonisht shumë në rritjen e qasjen tek qytetarët e vendit për ujë të pishëm. Kemi kompani që disa kanë performuar më mirë, që duhet edhe t'i falenderojmë për performancën e tyre. Me thekse veçantë kemi ujësjellësin e Prishtinës, ujësjellësin e Gjakovës dhe hidrodrinin e Petë, të cilët kanë zgjeruar rrjetet duke ofruar shërbime më shumë qytetarëve të vendit, duke falenderuar investimeve të përbashkëta dhe nga donatorë, por dhe nga buxheti i qeverisë së Kosovës dhe investimet vetanake nga vetë kompanitë të cilat janë menaxhuar më mirë se sa duhet. Por sfidat mbesin. Akoma sot edhe pas 3 viteve këtu, në Kosovë kemi rreth 52% të ujit të pijes që humb në rrjetet tona. Rreth 48%, rreth 58%, pra rreth 42% mbetet faturimi që është jashtëzakonisht i ulët. Gjithashtu, mbulueshmëria me kanalizim ka hapësirë për të përmirësuar, sepse sot mbulojmë diku rreth 75% të qytetarëve me kanalizim. Dhe normalisht që këtu duhet të ketë fokus më të madh. Ne kemi shtuar kapacitetet të ujit të pijes, por nuk e kemi luftuar atë sa duhet dukurinë e humbjeve të ujit. Dhe këtu është problemi dhe thelbi kryesor pse duhet të fokusohemi më shumë. Këto humbje
përderisa në një normë të Bashkimit Evropian janë diku rreth 12%, në Kosovë mbeten rreth 58%. Po edhe nëse krahasojmë me rajonin, ku është diku rreth 25 deri në 30%, ne kemi rreth 52%. Këtu është shqetësimi jon kryesor se uji i pijes që përpunohet është duke humbur. Dhe raporti rregullatori tregon që humbjet vijnë kryesisht nga kyçet ilegale. Pra problemi kryesor dhe bazik në sistemet tona të ujësjellësve janë kyçet ilegale dhe keqpërdorimi i atij uji, sepse sa herë që ka ujë në mënyrë ilegale që mirët nga sistemi, ai uji edhe keqpërdoret, sepse konsumohet më shumë se sa që ka nevojë. Prandaj këtu duhet jetë fokusi kryesor edhe qeverisë së ardhshme dhe e kompanive të ujësjellësve në mënyrë që ta luftojnë këtë lloj të madhe. Në këtë iniciativë, së bashku me Shukosën dhe me të gjithë anëtarët tjerë, kemi filluar një projekt për digitalizimin e rrjetit të ujit të Kosovës. Një projekt i cili është duke vazhduar, një projekt i cili ka interesim nga institucionet të ndryshme financiare ta përkrajnë financiarisht, dhe unë mendoj që qeverisë së ardhshme mbetet që ky projekt të jetësohet dhe Kosova të jetë vendi i parë në Evropë me sistem tërësisht të digitalizuar të ujësjellësit. Me këtë formë, ne jo vetëm që do të zvoglonim humbjet, por shumë e lehtë do të detektonim kyçet ilegale, shumë e lehtë do të detektonim gjithashtu rrjedhjet e gypave të letërsuar dhe normalisht shumë e lehtë do të bënim matit nga distanca pa pasur nevojë të shpenzojmë në vizita ditore në çdo shtëpi. Ka shumë punë tjera për të bërë. Në Kosovë, rreth 20% të gypave të ujit janë nga azbesti. Edhe kjo nuk është një gjë e mirë. Edhe këto duhet të ndryshojnë në të ardhmen afër. Kemi filluar një projekt të tillë duke falendëruar gjithashtu qeverisë hungareze përmes një kredie të butë ku do të fillojnë ujësjellësin e Gjakullit dhe pastaj do të vazhdojnë edhe ujësjellësa të tjerë duke ndryshuar gypat nga azbesti në gypa moton. Unë mendoj që nëse krahasojmë sistemin e ujësjellësit me para 5 viteve është shumë më mirë. Por gjithmonë duhet të përpiqemi për më të mirë të vendit, sepse uji është jetë dhe uji është për të gjithë. Ju faleminderit shumë. Faleminderit zotri Luka, dhe tani më lejoni që të ftoj ministrin, pranë Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësiror, zotrin Fatmir Matoshi, që të merr fjalën. Faleminderit shumë, nderuar përfaqësues të Shukosit, të Shukalbit. Faleminderit shumë për organizimin e kësaj ngjarje, për sjelljen edhe njerë në vëmendje për rëndësinë e madhe që ka uji për të gjithë. Është në duart tuaja, në duart e kompanive tuaja që bashkë me mbështetjen institucionale si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri, këtë ta bëjmë realitet dhe kemi ujë për të gjithë. Të nderuara shkëlqësitë juaja ambasador prezent, ju falenderoj nga zemra për gjithë mbështetjen që i keni dhënë vendit tonë në gjithë periudhën e kaluar, që nga përfundimi i luftës. Ju falenderit shumë për gjitha ato qindra mira, në fakt metra të ujësjellësve që janë në për Kosovë sot falë taksapaguesve të vendeve që ju i përfaqësoni, ju jemi me njësë përjetësisht. Po ashtu, i nderuar ministër Luka, falenderit shumë për përkushtimin që keni pasur për mbështetjen e ujësjellësve në Kosovë, shoqatës përgjithësi dhe për investimet në gjithë territorin e Kosovës në fushën e furnizimit me ujë të pijesh. Lejoni vetëm të sjell në vëmendjen tuaj faktin që Republika e Kosovës është vendi më i varfër në Evropë për nga rezervat ujore dhe kjo edhe për arsye të pozitës saj gjeografike që ka, pasi që gjithë lumet tanë me një shpejtësi bukur të madhe dalin nga vendi ynë dhe derdhe në shtete tjera. Në shumicën e rasteve, ne në vende tjera derdhe ujëra të papastërta, të patrajtuara, dhe në këtë rast prap do të falenderojmë mbështetësit, donatorët që na mbështesin, na ndihmojnë tashmë në sigurimin e fondeve për impiantet e trajtimit të ujërave të zeza në 7 qendrat kryesore të Kosovës, e besojmë një të ardhme të afërt në secilin qytet të Republikës Kosovës në mënyrë që mos të derdhen ujëra të papastërta në vendet tona fqinje, që do të ishte edhe një plotësim i kriterit drejt integrimit tonë në
Europë. Një tjetër kontribut që ka filluar, po vazhdon, e jam shumë i bindur që do të vazhdoj edhe me qeverinë e re, është ndërtimi i digave të reja, rezervarëve të ri për rezerva ujore në vendin tonë. Ne tashmë kemi filluar projektet e para, kemi një mbështetje nga banka botërore, shpresoj që do të kemi edhe nga vendet e tjera, gjithashtu shpresoj që edhe me shtetin Hungarisë kemi një bashkëpunim në ndërtimin së paku një rezervuari të ri për ujë dhe ngadalë të kemi një sasi të ujit të rezervuar për nevojat tona, në radhë të parë për pije, mandej për shfrytëzim në bujqësi dhe në resurse tjera. Gjithashtu apeloj nga këtu që kemi një shfrytëzim sa më racional të ujit, sepse është një luftë për ujin gjithandej në botë, jo vetëm këtu në Kosovë, ku mungesa ujit është shumë e theksuar, po në gjithë planetin tonë lufta për ujin e pijës është lufta e radhës e planetit. Andaj, përveç furnizimit me ujë, shpresoj që edhe institucionet, edhe kompanitë të punojnë sa më shumë edhe në vetëdijsimin e qytetarëve për shfrytëzim sa më racional të rezervave ujore. Faleminderit shumë, konferencës i uroj suksese dhe punë të mbarë. Ju faleminderit. The event which took place here 2 years ago.